Pa diskutim që qytetarët shqiptarë, sidomos qytetarët që banojnë në qarkun e Korçës, kanë prit prej kohësh, tuaj se 10 vjet tani më që rruga Qukës Qafloçti ishte e aksesueshme dhe e përfunduar. Ka 9 vite që në një projekt të lënë të gatshëm, të lënë me financim po ashtu të gatshëm, që Partia Socialiste dhe qeveria e Partisë Socialiste nuk ka bërë asnjë gjë duke lënë gjithë zonën me një orë minimalisht vones. Mos harrojmë që investimet e Partisë Demokratike, qeverisë Partisë Demokratike për qarkun e Korçës apo që i shërbejnë qarkut të Korçës kanë qenë masive dhe të mëdha. Tuneli i Elbasanit, rruga Korç-Pogradec, rruga Linë-Pogradec, rruga Korç-Kapshtic, rruga e lëmë pashtu dhe ende e pa përfunduar, Korç-Ercek dhe pa diskutim unaza e qytetit dhe dhjetra investimet tjera të cilat e ka ndihmuar zonën. Partia Socialiste të vetme në rrugë që ju la e gatshme, që është rruga Qukës Qafloç, edhe sot vazhdon edhe thotë që do bëhet vitin tjetër. Ministren sot zëvendës kryeministre e kemi dëgjuar një 4 herë që ka thënë që përfundon pas 6 muajsh. Muaj tikin e vetmja gjë që ndodh këtu është që kjo qeveri e ka bërë rrugë që të vjedh me rrugët. Pra miliona euro të shpërdoruara vetëm për llogari të Partisë Socialiste. Miliona lek dhe miliona euro që tani më po kthehen në miliarda në një hajdutri brutale të një qeverisje e cila interes të vetëm ka vetëm vjedhjen dhe pasurimin për ta çuar në 5 njerëz gjithë pronësimin e Shqipërisë. Kjo po ndodh sot në Shqipëri, shikojeni aty sot jashtë se mbase nuk kam qenë gjatë gjithë kohës, po edhe nuk kam dëgjuar. Shikoni se si protestuan sot jashtë qytetarët nga zonat e Burxhullit për një projekt 1.3 miliardë euro. Pra, nga Kashari në Thuman apo nga Thumana në Kashar, 1.3 miliardë euro. Shikoni pak se ç'a po bëni tjetër me rrugët. Rrugë të vjedhet me rrugët e keni bërë. Shikojeni lekaj fjer. I jepni 350 milion euro gjasme për një rrugë fushora që shkon shumë pak se sa investimi dhe ndërko do t'i zhvasni qytetarve shqiptarë thuaj se 1.2 miliard euro tjera nga xhepat e tyre për t'ia dhënë kompanive oligarkike që keni kaluar dhe ligje speciale këtu. E njëjtë gjë me rrugën e Arbrit pas dije. Nga 300, një rrugë që e tenderuar në fillim, me 70 milion euro, e qua 320, tani jepni për Skarpatet, kompanisë të rrugës Arbrit, dhe 20 milion dolar apo euro tjera. Të njëjtën gjë, po bëni tani me Qukës Qafploç duke dhënë 10 milion euro tjera. Të gjitha këto nuk është rastësi që bëhen për para zgjedhjeve lokale, nuk është rastësi që bëhen shumë kohë, jo shumë kohë për para se sa të vinë zgjedhjet, dhe nuk është rastësi që i përqëndroni të gjitha në 5 njerës. Shikoni pak projektin tjetër, projektin e portit Durrësit. Ja merrni një pasuri publike, jo vetëm qytetarëve shqiptarë, po qytetarëve shqipfolës në gjithë trevat shqiptare, dhe ja jepni një kompanie për të dhënë për ndërtim, siç po jepen kontratat, e di i madhe dhe i vogël, si pronare trualli duke u dhënë ndërtuesve për të përfituar, dhe ja vodhët edhe detin, ja vodhët edhe detin qytetarëve për të pastruar parat tuaja po në këtë projekt. Dhe me projektin tjetër, nuk ndalon fitimi vetëm këtu dhe shpërdorimi i parave publike. Fitoni me portin dhe pa diskutim që e çoni portin e Durrësit në Porto Romano, tek oligark afër, jush, këtu do jemi, do t'ja u përmend gjithë projektet me emër, projekt me projekt dhe qindark me qindark, se si i shpërdoroni për të fituar miliarda euro tjera në projektin tjetër në Porto Romano. Dhe këto janë operacione tipike mafioza për ta përqendruar Shqipërinë gjithsej në 5 duar oligarkësh. Me ata të ndani pasurit, me ata të kontrolloni Shqipërinë, me ata të trajtoni qytetarë shqiptar si sklever, me këta të përzini qytetarë shqiptar dhe kush do tjetër. Në çdo hapësirë, në media, në parlament, në opozit, në shoqëri civile, kush do që del kundër mendoni se është armik që duhet të turreni sepse keni mendoni që keni kapur qelin me dorë. Po si që ndodhi sot divjak që një grusht njerëzish, një grumbull njerëzish, ja odhën atje ku meriton, ashtu kanë për t'ju hedhur qytetarë shqiptarë në koshin e plerave nëse vazhdoni me këtë histori. Shumë shpejt se që mendoni. E keni kthyer Shqipërinë
dhe po tentoni ta ktheni Shqipërinë edhe nëpërmjet këtij parlamenti, që notarizon dhe ngre vetëm duart dhe gjithçka e sjell qeveria në pronën e pesë njerëzve. Me emër do t'i them herën tjetër, është në rregull koha? Se sikur mbaroj shpejt nduket. A kam 10 minuta? Në rregull, as lutem 10. Jo, kam 10 minuta. Se atëherë edhe 5 minuta, se keni nisur me 5 minuta. Po. Prandaj sot nuk ka rritje pagash, nuk ka rritje pensionesh, nuk ka rritje të ndihmës ekonomike për qytetarët, nuk ka rritje pagash për pedagogët që protestojnë, nuk ka pagesa për studentët, nuk ka mundësi për fëmijët, jo se nuk ka para. Para ka, po para t'i merni dhe i shpërdoroni duke i quar në vetëm kaq njerëz. Sepse shqetësimi i kësaj qeverisje, shqetësimi Edi Ramës, është fryet cikacek me paratë e qytetarëve shqiptar, duke marrë gjakun e fundit të çdo qytetari dhe duke shpërdoruar për oligarkë të cilët pa diskutim pjesën më të madhe të parave e ndajnë me qeveritar, duke nisur drejt për drejt nga kryeministri. Prandaj rriten taksat, prandaj rritet energjia, prandaj goditen profesionistët e lirë, jo vetëm si një mënyrë për t'ju vjel para, po dhe si një taktik për t'i përzën qytetarët shqiptar nga ky vend, për t'ja u pamundsuar jetesën, duke jo vendosur lloj-lloj birbosh dhe ignorant, të cilët kanë krijuar kompani dhe marrin çdo para dhe pronë publike të këtij vendi, duke vendosur ignorantët në drejtim të institucioneve kryesore, duke vendosur njerëz që nuk dinë abetaren për të drejtuar punët e këtij shteti, e bën të pamundur jetesën për të gjithë qytetarët e tjerë që investojnë në shkollim, që investojnë për të ardhmen e fëmijëve tyre, që përpiqen që të jetojnë me punë të ndershme në këtë vend. Të njëjtën problematik e keni në çdo fushë tjetër. Shikoni pak në mënyrë të përditshme. Ulet çmimi i naftës në bursë, e ulin që të gjithë vendet e tjera të rajonit. Në Shqipëri as nuk mblidhet borgdi i oligarkëve, po kur mblidhet e ul çmimin me 2 lek për dutallor. Miliona euro që qarkullojnë dhe futen xhepat e oligarkëve dhe qeveritarëve nëpërmjet naftës. Dhe nuk është vetëm kjo skemë nëpërmjet bordit të oligarkëve. Është edhe skema tjetër që edhe sot nuk jepni dot përgjigje. 3 anije për një muaj me evazion më shumë se 13-14 milion dollar që vijnë nga një vend në embargo si Libia. Shkarkohen në Shqipëri, nuk ka sot asnjë të arrestuar, asnjë të proceduar shqiptar përveç disa arabëve dhe disa libianëve, të cilët i kapën det pas sinjalizimit që kanë dhënë partnerët ndërkombëtar. Dhe sinjalizimi vetëm që ka bërë shteti shqiptar dhe policia shqiptare ka qenë sinjalizimi që i ka bërë kontrabandistëve shqiptar që të mos shkojë deri në fund operacionit dhe të arrestohen ata ashtu siç e meritojnë. Dhe këto nuk i bëjnë dot njerëz që shesin naftë me bidona. I bëjnë këta që kanë mundësi t'i kalojnë porte, që kanë mundësi pasaj t'i kalojnë në 10 rapika shpërndarje, që kanë mundësi të shmangin agjensit doganore, të shmangin dhe gjitha detyrimet, të shmangin gjitha agjensit qeveritare për t'kaluar pasaj milionat e eurove në xhepat drejt për drejtat të qeveritarve. Të njëjtën politik ndiqni dhe ndje kjo qeveri edhe në raport me ndërtimet dhe me çdo gjë tjetër, ku i barabarti para ligjit nuk ekziston. Barazia para ligjit nuk ekziston. Ata që janë më të fortë bëjnë ligjin, ata që janë më të dobët ligji u bie mbi kurriz. Dhe jo vetëm tyre, keni parë sfundmi pas këngëtarit Lako dhe një poete se si e dënoni me ashpërsinë më të madhe të ligjit për ndërtimin dhe riparimet e shtëpisë së ndërtuar nga tërmeti. Shikojeni pak rreth rrotull sapo del nga ky parlament, kulla pa leje nuk ka guxim edhe sot e kësaj dite të kthej përgjigje as drejtoresha i KMT-s, as ministri brëndshëm, as kryeministri që kam lajmëruar me shkres, se si ka mundësi që 10 pallate pa leje në mes Tiranës, në zonat më të lakmushme të Tiranës, 100 metra larg nga ministri e brëndshme, shumë pak metra larg, çdo institucioni në këtë vend, e kanë kthyer Tiranën, jo vetëm lavatriçet të pastrimit parave të pista, po dhe një nga vendet ku po ndërtohet në mënyrë të palishme. As ka të arrestuar nga këta oligarkë, as ka të proceduar nga këta, as nuk ju prishen banesat, as nuk ju prishen ndërtimet që duan të çesin, por bëhen ligje speciale për t'i amnistuar, qoftë me VKM, apo qoftë duke përdorur KKT-n, kryeministrin, në drejt për drejt, për të legalizuar miliona euro para të këtyre njerëzve që po ndan Shqipërinë si plaçk.
E për këto arsye do ta mbyll aty ku e nisa për të vazhduar pasaj tek ligji për vettingun e policisë, tek ignorantët e tjerë, siç u ndodhi sot. Edhe duke te kaluar opozitën nëse doni ju, edhe duke te kaluar siç protestonin ata banorët e Përxullit, që nuk pritën që tishim ne atje, siç protestuan sot ata qytetarët e Divjakës, kështu qytetarët e Shqipërisë kanë për t'ju marrë para dhe pa diskutim që edhe ne duhet jemi lartësinë e detyrës. Faleminderit.